Me 25 prill Edi Rama do të humbë dhe Shqipëria do të fitojë. Në krahun tim kam dy nga ekspertët që kanë punuar dhe kanë drejtuar punën e programit në tërsi dhe ekipit ekonomik në veçanti, dhe para se t'ju jap mundësinë për të më drejtuar me çfarëdo pyetjesh që mund keni, më lejoni t'ju jap fjalën fillimisht zonjës Tabaku dhe pastaj zotit Teliti. Një sekond, falë, zonja Tabaku, se ka diçka tjetër të rëndësishme. Shikoni, pas gjithë bajatësirave dhe sulmeve që i bën ai apo ata që nxjerr për të sulmuar, fsheh diku në një premtim. Kur dolëm ne me rrogën në pagën minimale, sulm, sharje, fyerje, gajasje bajate, dhe pasaj dolë e mori, tha, do t'a bëj unë. Se si do t'a bëj një zotë e di, se bëri 8 vite me radhë. Ne kemi planin se si do të shkojmë të kritja rogave, se kalon përmes një procesit tërë, ekonomie, që aji asa ka kuptuar kur, asa ka për ta kuptuar, se po se kuptoj 8 vite kryeministër, kur do e kuptoj? Në pension. Po deshë ta kuptojmë pension, ndoshta do të bëjmë dhe në një skem kështu të subvencionojmë të tarifat për pensionistët, me ise nuk ka besoj nevoj për nejë subvencionime e drama, edhe pak si vonë është nëzërë ekonomin, por qështja është fare thjeshtë. 8 vite kishte ko për ti mbajtu premtime të cilat bëri. Si kam mbajtur ato premtime, shikon programin ton, që është program pune, dhe pastaj fillon e premton hap thesin, se do bëj në 3 muaj atë që s'ka bërë dot në 8 vite. Të njëjtën gjë bëri edhe sot. Faktikisht sot, pas gjithë atyre sharjeve, fyerjeve, diversioneve, tha që taksa ti progresive ka dështuar. Urdhro, ka dështuar? Sa vite kemi që themi ne? Taksa progresive jo vetëm ka dështuar, po ka mbjellur korrupsion, ka varfruar shqiptarët, ka mbjellur papunësi, ka shkatruar ekonominë, ka larguar të rinë nga Shqipëria. Dhe është një nga arsyet kryesore të dështimeve të një pasnishme të Edi Ramës. Por në lodhjen dhe dëshpërimin që e ka përcyer, e fshehun ato sulmet e bajatisurat sotme, që e dua që a theksoj unë me që e tha vetë sot, të paktën tani një ikje, fillon dhe i pranon disa nga dështimet e veta. Sigurisht që taksa progresive ka dështuar. Ka pasuruar oligarkët e ti, ka varfruar gjithë shqiptarët. Ka shkatruar shtresën e mesme, ka shkatruar vendet e punës, ka shkatruar klimën e biznesit, dhe kjo është një nga arsyet pse me taksën e 6-9% fiton Shqipëria, fiton shqiptarët, humbet vetëm dështimi i këtyre 8 viteve dhe një grusht shokësh të tij.